Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Gjisti do këndoj në ndeshjen Shqipëri-Serbi, ja si qëndron e vërteta. Pas fitores së tij në spektakël, në rrjet qarkullon me shpejtësi lajmi se Gjisti mund të performojë në arenën kombëtare më datë 7 qershor në sfidën mes Shqipërisë dhe Serbisë, e vlefshme për kualifikueset e Kupës së Botës 2026. Spekulimet ndezën rrjetin dhe duke u përhapur si zjarr, por zyrtarët e Federatës Shqiptare të Futbollit i kanë dhënë fund çdo amendësimi. Në një deklaratë për emisionin në Kosovë, ata sqaruan se nuk ekziston asnjë plan i tillë dhe se informacioni është i pavërtetë. Gjisti mund të jetë në tribunë si spektator, por jo në skenë si performues. Kështu, dilema e fundit që ka bërë xhiron e rrjetit mbyllet zyrtarisht.